أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. فلندريم تيم فتم بر الله عز وجل صلوات مرسي دي بغاتي تتي شوشم بي profetin محمد عليه الصلاة والسلام dhe çdo besimtar që ndjek dhe pason me mirësi deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, Allahu Azza wa Jalla na ka dhënë shumë begati dhe një nga begatit më të çmuara janë fëmijët për prindit e tyre. Ato janë e ardhmë e një vendi, nëse ata janë në rrugën e drejtë, janë të edukuar, njohin Allahun Azza wa Jalla dhe dinë të drejtat që kanë ndaj krijesave të Allahut, me do e mos që edhe popujt do të ndryshojnë, edhe gjeneratat të më vonshme do të jenë njerëz të cilët janë të dobishëm për veten e tyre, për vendin e tyre, janë të dobishëm për fenë e tyre dhe për besimin që ata kanë. Të nderuar vëllezër, Allahu Azza wa Jalla i ka përshkruar fëmijët si një nga zbukurimet dhe gjërat më të hishme të kësaj bote, duke thënë: el malu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Fëmijët dhe pasuria janë zbukurimi i kësaj jete, dhe veprat e tjera të mira pra janë më të mira tek Zoti i tij dhe kanë më tepër shpërblim. Fëmijët të nderuar vëllezër, ashtu siç janë zbukurimi i kësaj jete, janë lumturia dhe gëzimi i saj, janë edhe një përgjegjësi mjaft e rëndë, mjaft e madhe për çdo prind, për çdo edukator, për çdo njeri i cili ka përgjegjësi ndaj tyre. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith se çdo njeri është përgjegjës për familjen e tij, edhe prindi është përgjegjës për fëmijën e tij. Është përgjegjës se si t'i mësoj atij adhurimin e Allahut, t'i mësoj se kush është profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, t'i mësoj se cila është feja islame, parimet e saj, detyrimet që kemi ne, pse jemi musliman. Të nderuar vëllezër, ashtu siç është një zbukurim, fëmia në të kohë është një shkak që njeriu të largohet nga përmendja e Allahut dhe adhurimi i tij. Allahu Azza wa Jalla ka thënë në librin e ti: ja e juhelledhine amenu, la tulhikum emualukum wala euladukum an dhikrilla, wa me je fal dhalike fa ulaike humul khasirun. O ju që keni besuar, mos ju largojnë fëmijët, pasuria dhe fëmijët nga përmendja Allahut, pra nga adhurimi ti, dhe ai që e bën një gjithë të tilë, vërtej që është nga të humburit. Pra Allahu Azza wa Jalla ja jep njeriut, ja jep muslimanit begatin e fëmijës, por nga ana tjetër i thot ki kujdes, sepse kjo begati e imja bëhet shkak që ti të më harrosh mua. Kur Allahu Azza wa Jalla ja jep mirësi njeriut, i kërkon llogari për të. Kur ai hutohet pas kësaj mirësie dhe harron Allahut, ndëshkohet për këtë mirësi, sepse nuk falenderoi Zotin, krijuesin, dhuruesin e kësaj mirësie. Kur njeriu përmbush detyrimet që ka ndaj fëmijës së tij, mundohet që ta edukoj atë me edukatën më të mirë, më të pastër ndaj Zotit, ndaj fesë islame, ndaj njerëzve, qofshin ata musliman ose jo musliman, atëherë vërtet që ky do të jetë nga të fitorit
vërtet që e ka kuptuar dhe ka falendëruar Allahun për begatin e dhënë. Disa nga detyrimet që kanë prindrit ndaj fëmijëve, si duhet sillen me ta, si duhet të edukojnë. Gjë e parë dhe kryesore është mësimi i fesë Allahut. Ti mësosh atij shahadetin, la ilahe illallah Muhammed Rasulullah, për para se të mësoj fjalët e lojtarve, fjalët e çokoladeve dhe karameleve, për para se të mësoj emrat e lodrave, mësoj Allahun, mësoj fjalën e shahadetit, dëshmin, mësoj fejnë islame, sepse për këtë ke përgjithsi shumë të madhe. Pasaj me njëherë, vjen namazi, shtylla e dytë e islamit, pa të cilën nuk vlen islami njeriut. Profeti Alehi Salatu e Selam i ka këshiluar muslimanët që ata të përdorin forman nga më të ndryshmet për të nxitur fëmijët e tyre që ata të falen dhe të fillojnë të drejtohen Allahut qysh në moshën e vegjelis. Profeti Alehi Salatu e Selam thot në hadith, kur fëmija të arri moshën 7 vjeqare, urdhërojen e atë që të falet. Kur të arri moshën 10 vjeqare, nëse nuk pranon të falet, goditën i letë, pra një goditje për edukim dhe jo për ndëshkim dhe dënim. Sot, fëmijët në moshën 6-7 vjeqare futen në shkollë, sepse atëhere është mosha që njeriu fillon të kuptojë. Kurse Islami e ka përcaktuar këtë përpara se ta përcaktojnë ligjet dhe rregullat e njerëzve. E ka përcaktuar profeti sallallahu alaihi wasallam, duke ditur që kjo është mosha ku fëmia fillon të kuptojnë nga jeta, fillon ta di se ç'është krijuesi, se ç'është besimi, duke kuptuar se kush janë gjërat që të bëjnë dobi dhe kush janë gjërat e dëmshme në këtë jetë dhe në ahiret. Të nderuar vëllezër, njeriu sa më shumë të përqendrohet në edukatën, në moralin shpirtëror të njeriu, të fëmijës së tij, aq më shumë, aq më lehtë do ta ketë për ta edukuar për veprimet, për sjelljet tjera. Asnjëherë mos mendoj njeriu se nëse fëmia i tij mund të ketë profesionin dhe zanatin më të lartë, më të mirë, nëse zemra e tij është pa besimin e Allahut, para në sejdë për Allahun azza wa jalla, ai vërtet që është nga njerëzit e vdekur, edhe pse mes njerëzve është i gjallë. Nga ana tjetër, Islami të nderuar vëllezër këshillon prindrit që të jenë të mëshirshëm ndaj fëmijëve, sepse ata janë natyra e kërkon që cilësh në mënyrë të butë me ta, por nuk do thotë që mos goditen nga njëherë kur e përsërisin gabimin, kur janë kokëfor dhe arrogant. Njëherë profeti sallallahu alaihi wasallam puthi fëmijët pranimit e tij Hasanin dhe Husajnin. Aty i pranishëm ishte njën nga beduinët, edhe i tha, o i dërguar i Allahut, a vërtet i puth një fëmijët? Po, tha profeti sallallahu alaihi wasallam, tha wallahi kam 10 fëmijë, së më ka ndodhur ndo njëherë, së më ka bova ki, që të puth ndo njërin për i tyre. Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, po qëfar bëj ty që ta ka heqë Allahu mshirën nga zemra? A i cili nuk mshiron, nuk mshirohet. A i cili nuk mshiron ato që janë në tokë, nuk e mshiron Allahu azza wa jalla që është në qiell. Pra, afrimi, mëshira, dashuria që shprehim ndaj fëmijëve është shkak që ata të dëgjojnë fjalën, të të ndjekin, të pasojnë. Kujdes prindi nderuar, sepse çdo veprim që bën ti do të pasqyrohet me do e mos tek fëmia yt. Qofsh në rrugën e drejtë ose jo. Nëse veprat tuaja janë të dashura për Allahun, në përputhje me Islamin dhe mënyrën, metodikën e profetit sallallahu alaihi wasallam, shpërblimet do të vazhdojnë edhe pas vdekjes, kur fëmia jot të pason dhe bën veprat e mira që i ka marrë nga ti. Por nga ana tjetër, ki kujdes sepse dënimi do të vazhdoj kur ti e mëson fëmijën
që të vaproj, të vrapoj vetëm pas pasuris, vetëm pas pozitës e lartë, vetëm pas gjërave të shturura dhe qefit të vetvetes. Jo vetëm që nuk e mbajtur amenetin që ta ka lënë Allahu në dorë ndaj këtyre fëmijëve, por nga ana tjetër ke qenë një tradhtar, një mashtrues ndaj njerëzve më të dashur, më të shtrenjtë që janë fëmijët. Edukata e fëmijës fillon qysh me lindjen e tij, madje edhe më parë. Po si kjo, vëllezër? Profeti sallallahu alejhi wasallam na ka këshilluar që kur njeriu të flej me bashortën e tij, të bëj duan. Që ka bo profeti sallallahu alejhi wasallam, e cila është: O Zot, më ruaj mua nga shejtani dhe nga ajo që vjen që na jep risk, pra nga fëmia që na jep ti, nëse fëmia fillon në natën që kryen marrëdhënie intime me bashortën tënde. Thot profeti alayhi salatu wasalam, nëse Allahu cakton që të fillojë një fëmijë atë natë, Allahu do ta ruaj nga shejtani. Allahu do ta ruaj nga shejtani. Pas lindjes së tij ke për detyrë në radhë të parë të gjesh një emër të bukur. Sa shumë vuajm ne sot që dëgjojmë prej muslimanëve emrat të cilat janë emra islam, emra të sahabëve, të profetëve, emrat që i ka thënë profeti sallallahu alejhi wasallam, jam më të dashura tek Allahu, Abdullah dhe Abdurrahman, emrat që kanë kuptime të bukura, qofshin dhe shqip. Shpesh herë dëgjojmë emra jo të fesë tonë. Shpesh herë dëgjojmë emra të cilat nuk kanë kuptim. As prindit e tyre nuk e dinë se çfarë do thotë emri i fëmisë së tij. Vetëm e vetëm se ka një tingull të bukur, ka parë një artist, një lojtar që e ka emrin Filan, edhe ja ka vendosur pa e ndjerë, pa e ditur përgjegjësinë që ka përpara Allahut Azza wa Jalla. Thot profeti alayhi salatu selam, njeriu do të thirret me emrin e tij ditën e Kiametit. Prandaj nëse e ka emrin e tij të bukur, ashtu do të jetë emri i tij dhe ditën e Kiametit. Vetë profeti alayhi salatu selam i ka ndryshuar emrat me kuptim të keq, ata që kishin emra që sënonin besimin, që nuk ishin fjala vjen Abdushems, pra robi i diellit, në një kohë që njeriu është robi Allahut, e kështu me radhë. Pra gjëja e parë është vënja e emrit. Po kështu o vëllezër, nga tradita e profetit alayhi salatu selam është që kur të lind fëmia, nëse është djalë të therr dy kurban, nëse është vajzë të therr një. Kemi përmendur që kështu nga detyrimet është sunetlliku, një tradit e detyruar e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto bëhen nëse është e mundur në ditën e 7 ose në pas dy javësh, pra të 14 ose me 21, dhe nëse nuk ke mundësi kurdo në një ditë kohë, në një kohë tjetër pas kësaj. Një pikë tjetër o vëllezër është se muslimani, me qenë se Allahu Azza wa Jalla ja ka dhuruar këtë dhuratë kaq të madhe, duhet që ti jap atij moralin më të lartë islam, që të dallohet mes tjerëve se ky njeri, ky fëmijë i biri i filanit musliman që falet, që agjeron, ta tregoj veten kudo që të jetë me moralin e tij, me fjalët e tij, mos jetë me moral të ulët, mos flas fjalë të pista si gjithë të tjerët, mos të ketë veset e të tjerëve, duhan, alkol, bigjoz, imoralitet, por të dallohet se vërtet babai i tij është një musliman që e orienton në rrugën që ka këshilluar profeti sallallahu alaihi wasallam. Pika tjetër të nderuar vëllezër është përgjegjësia që kemi ndaj familjes në përgjegjësi dhe ndaj fëmijëve në veçanti. Allahu Azza wa Jalla thot në librin e tij: Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun shidadun ghilaz la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. O ju që keni besuar, ruani vetët tuaja dhe familjen tuaj
nga zjarë gjehnemit. Lënda e të cilit janë njerëzit dhe gurët. Ata kanë rujtar me lek të fuqishëm, të fort, që asnjëherë nuk e kundërshtojnë Allahun, por gjithmonë i binden atij. Nëse vërtet e do xhenetin për vete, a nuk dëshiron që shkosh në xhenet bashkë me bashorten, bashkë me fëmijët? Nëse vërtet kërkon mëshirën e Allahut, si e le fëmijën tënd në dorën e shejtanit, në dorën e shoqërisë e cila ndikimi i saj është mjaft i madh, ndoshta edhe më tepër se ndikimi i familjes? Pse nuk e kontrollon fëmijën tënd? Me kë shoqërohet? Çfarë shikon? Çfarë dëgjon? Çfarë lexon? Të gjitha këto janë përgjithësi mbi ty që do të pyetesh përpara Allahut ditën e Kiametit, sepse njeriu sjelljet e tij, moralin e tij, edukatën e tij e ka në bazë të asaj që dëgjon, që shikon dhe që lexon. Prandaj, ki kujdes që ajo që dëgjon të jetë fjala e Allahut, fjala e drejtë, fjala e mirë. Ajo që shikon të jetë diçka që e gëzon Allahun dhe jep atij shpërblim. Ajo që punon të jetë sjellja më e lartë, të jetë shembulli i profetit Muhammed alayhi salatu wa salam. Një pikë tjetër o vëllezër është se prindri e ka si detyrë që të mbajë drejtësi në fëmijët e tij. Profeti alayhi salatu wa salam ka thënë hadith: "Ittaqullaha wa'dilu baina uladikum." Keni frikë Allahun dhe mbani drejtësi mes fëmijëve tuaj. Profeti alayhi salatu wa salam, kur një burr i tregoi për një dhuratë që ja kishte blerë njërit prej fëmijëve, i tha: "A u ke blerë të gjithëve?" "Jo," tha i dërguar i Allahut. Edhe profeti alayhi salatu wa salam e qortoi, tha: "Ose bleu të gjithë, ose mos i blej asnjërit." Në një transmetim thuhet që profeti alayhi salam nuk pranoi që të dëshmoj për këtë dhuratë që i kishte blerë, me qëllim që, sepse tha, nuk dëshmoj për padrejtësi. Dietarët kanë thënë madje edhe tek përqafimi, tek puthja që i bën fëmijës, duhet të mbash drejtësi. Të japësh të njëjtë dhe të gjithë të puthësh njësoj. Ti përqafosh njësoj. Të bësh dhurata njësoj. Duke përjashtuar të nderuar vëllezër rastet e veçanta. Sepse fëmia që është në shkollë ka më tepër nevojë për shpenzime se ai që nuk është futur akoma. Fëmia i vogël ka nevojë për shpenzime më shumë se ai që është pak më i rritur. Fëmia që është në fakultet, fëmia që është i smur, kërkon më tepër para dhe shpenzime. Pra këto janë raste të veçanta. Në përgjithësi, kur blihen dhuratat për fest, kur qohen në shëtitje, të gjitha këto kërkojnë një drejtësi absolute nga prindrit kundrejt fëmijëve të tyre. Nëse njeriu Allahu Azza wa Jalla e ka caktuar që të mos i dhurojë fëmijë, le t'ia lëj Allahut në dorë, sepse vetëm ai i ia zgjidh hallin dhe problemet. Mos mundohet që të shkojë nëpër vendet e mira, njerëzit e mirë, në thonjza për të kërkuar dërman. Sepse Allahu thot në Kur'an, me të vërtetë që Allahu ju jep kujt të dojë meshkuj, i jep kujt të dojë femra dhe bën cilin do pa fëmijë pas pra steril. Ky është edhe shkaku që Allahu të sprovon për të parë, për të aje i duruar, aje i përmbajtur, apo zemrohesh me Allahun, zemrohesh me caktimin e tij, ke zili për mirësi që u ka dhënë Allahu të tjerëve. Wallahi kemi raste të shumta kur njerëzit nuk e kanë thyer se kanë prishur zemrën kur Allahu s'u ka dhënë fëmijë për disa vite. Wallahi kur e ka parë Allahu që këta njerëz, edhe pse i kanë sprovuar, durojnë, atëherë i ka begatuar me fëmijë më vonë. I duruari është i fituari, por pak janë ata të cilët durojnë. Tham që fëmija edhe pasuria janë zbukurimi jetës. Janë edhe shkak që ata mund të devijojnë nga kjo rrugë. Në të njëjtën kohë, nëse Allahu ta merr këtë begati,
është një mërzi shumë e madhe. Profeti alayhi salatu wassalam ka qartë, është mërzitur kur i kanë vdekur fëmijët e tij. Kur i vdiq Ibrahimi, e pa Abdurrahman ibn Auf duke qartë, duke lutuar, i tha: "O i dërguar i Allahut, a edhe ti pra edhe ti qan?" Po tha profeti alayhi salatu wassalam: "Kjo është një mëshirë në zemrat e njerëzve. Është një mëshirë që e ka caktuar Allahu dhe me të vërtetë ai që nuk mëshiron, nuk mëshirohet." Nëse Allahu e ka shkruar që fëmijën të ta marrë nga kjo jetë, gjën më të shtrejtë që ke, kujdes, mos nxirr fjalë që zemërojnë Allahun. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha vajzës së tij Zejnebes, kur kishte një fëmijë të smur, i qoj fjali, tha: "Eja, sepse po më vdes mija." Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Lillahi ma akhadha wa lillahi ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma." Çdo gjë është e Allahut që e ka dhënë, edhe çdo gjë është e Allahut e merr kur të doi. Çdo krijesë ka një afat të caktuar tek ai. Në hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam thuhet se Allahu azza wa jalla, hadith kutsi, dërgoj melekët e ti tek një njeri që i kishte vdekur fëmija. I pyte melekët dhe i dinte më mirë se ata që që kanë dodhur. Qëfar tha robi im, kur i mora on gjën më të shtrejt? Qëfar tha robi im? Melekët than: "Engjët, o Zot, a i duroj dhe të falenderoj të i. A i duroj dhe të falenderoj të i." Tha Allahu Azza wa Jalla: "Ndërtoni një shtëpi për robin tim në xhenet dhe quajeni shtëpia e falënderimit." Emërtojeni shtëpia e falënderimit. Njeriu sprovohet në jetën e tij. Ka fatkeqësi nga Allahu Azza wa Jalla. Ndoshta kjo fatkeqësi është për të hequr mëkatet dhe gjunahet, siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam: "Njeriu vazhdon që të sprovohet gjatë jetës, ti qoj Allahu fatkeqësi derisa ata ecë në tokë dhe mos i ngel asnjë mëkat." Nga ana tjetër mund ta ketë nga devotshmëria. Profeti alayhi salatu selam thot në hadith: "Profetët janë njerëzit që sprovohen më tepër. Pastaj ato që vinë pas tyre, pra që janë më të devotshëm, dhe ata që vinë pas tyre." Nëse njeriu është i fortë në fenë Allahut, Allahu ndoshta i shton edhe sprovat. Pse? Për ta ngritur lart në gradët e xhenetit. Sepse sprova, nëse ti e shoqëron me durim, të fshin mëkatet dhe të ngren lart tek Allahu Azza wa Jalla. Edukimi i fëmijëve përsëri është një shkak që muslimani të fitojë xhenetin, që të mbrohet nga zjarri. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith: "Nuk ka ndonjëri i cili u jep edukat fëmijëve të tij, madje vajzave të tij e ka përcaktuar, vetëm se do jenë për të një mbrojt nga zjarri dhe një do të jenë shkak që ata të ato të hyjnë në xhenet." Po kështu profeti sallallahu alajhi wasallam thotë: "Nuk ka ndonjë musliman që i vdesin tren nga fëmijët e tij, vetëm se Allahu azza wa jalla do ta fusë në xhenet për fëmijët e humbur." Kjo vlezër vetëm kur njeriu duron, nuk zemrohet me caktimin e Allahut azza wa jalla. Të drejtat ndaj fëmijëve janë të mëdha, vlezër. Por këtë gjë nuk e kupton vetëm ai i cili i njeh parimet, rregullat e fesë islame. Dietarët kanë përmendur shumë rregulla. Megjithatë, shkurtimisht do themi disa prej tyre. Disa kritika, qortime dhe këshilla. Kur fëmia jeton gjithmonë duke u kritikuar, ai mëson që të fajsoj të tjerët. Pra mësoj që fëmia të jetë i mëshirshëm dhe jo vetëm me fjalë të ashpra. Kur jeton me armiqësi, mëson që të sulmoj,
e shikon që frindi i tij është vetëm i ashpër, flet vetëm me të tjerët, asnjëherë nuk di që të flas me butësi, atëherë dhe fëmia merr edukatën e prindit të tij. Kur fëmia e shikon që prindi nuk e njeh Allahun, edhe ai nuk i jep rëndësi i fesë islame. Kur fëmia shikon që më rëndësishme për prindit e tij është kjo dunja se sa ahireti, edhe fëmia i bën ismet më tepër dunjas se sa ahiretit. Kur fëmia përpiqet që synimin kryesor ta ketë këtë botë duke parë shembullin e prindërve, atëherë do ta harrojë besimin tek Allahu Azza wa Jalla. I lutemi Allahut që të na bëjë nga njerëzit e devotshëm. I lutemi Atij që na fal mëkatet, na heq përgjegjësitë që kemi ndaj fëmijëve tan. Me të vërtetë ai është falsi, mëshiruesi, ai udhëzon njerëzit në rrugë të drejtë. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.